Burash një fjali. Dakor, dakor. Një fjali kësaj radhe nuk po një fjali. Po do këtë emisioni besoj regjistrohet. Regjistrohen patjetër aty janë arkiv. Mbani mend, po shumë shpejt, nuk po them për 2 vjet, as për 3, mund të ndodhi, po nuk them dot kohë se atje pastaj do abuzoja. Çfarë do ndodhë? E di që do buzqeshi ardhë këto. Po le të themi sa gjëra se ne nuk po bëjmë as shkencë, s'po vëmë vula. Kupton ne thjesht po jap mendimin ton. Mund të gabojmë, mund të mos na dalë ajo që po nga logjika nga e kaluara mund të kuptojmë se si do jetë e ardhmja. Dhe por ta mendojmë për një çast. Edhe Vučić dhe Rama në thel për çfarë luajnë? Për Lavdi, një sekondë, e kanë. Kjo është të... Më fal, nuk ju mungon asgjë. Ne s'mund të gjejmë për çfarë luajnë. Ja, opa, shikoj, s'më lart marrë fjalën. Shikoj, është gjuna. Ja, enton. Mund të lash të flisje. Tani. Për çfarë luajnë? Keni çik kujdes se mbi vendosen me burrë, nuk dëgjojmë në ekran. Për një fjalë të çani. Një fjalë. Në thelb, unë një video ata po luajnë të dy për çmimin Nobel të paqes. Ata duan shumë shpejt që dhe njëri dhe tjetri të marrë këtë çmim Nobel të paqes. Më besoni për të që po ju them. Po luan për çmimin Nobel të paqes. Se duket gjë e vogël ty. Edhe Rama dhe Vučić. Po patjetër, secili për interesin e vet. Patjetër.